Në këto momente ka dalë mbreti Charles së bashku me Kamilën, me mbretëreshën Kamila në balkon dhe do të drejtohet qytetarëve të tij me një fjalim. Do ta ndjekim edhe këtë fjalim, por cilat janë disa nga sfidat, zoti Kepi, me cilat sfidat e para me cilat do të përballet mbreti i sapo kurorëzuar i mbretërisë së bashkuar? Disa sfidat janë shtete si Kanadaja dhe Australia që kanë shprehë për para se të vdiste mbretëresha Elizabeth, që pas vdekjes saj ato do largohen nga mbretëria e bashkuar. Pra, ky do të jetë sfida shumë mëdha sepse ato janë dy në shtetet më të mëdha që janë pjesë të Britanisë së Madhe, pothuajse të monarkisë angleze, dhe do shohim a do arrin të mbajnë pra brenda mbretërisë apo do bëhen shtetet pa varra, pra pa mbret. E keni ndjekur ceremoninë e sotme, si është dukur ceremonia e sotme? Një ceremoni që është pritur shumë gjatë nga qytetarët britanik, por është një ceremoni që është ndodhë shumë rrallë, edhe kishte shumë vite pa ndodhur një ceremoni e tillë, gati 70 vite pa u kurorëzuar një mbret, që pas kurorëzimit të mbretëreshës Elizabeth. Ka detaje shumë interesante, është një protokoll që nuk ka ndryshuar prej shekujsh ai i kurorëzimit të mbretit. Po, kjo të regon traditën e një shtetit, për mendimin tim, mbretëria është një simbol që i lartëson vlerat e një kombit, kryon stabilitet, i mban traditat dhe mban historinë të gjallë, pra, me gjithë se kohat ndryshojnë, ato traditat i mban njësoj, nuk ndryshojnë traditat, i mban njëtën protokollët, njëtën sistem të qeverisës tyre, dhe prandaj besoj se ky stabiliteti kanë bajtur këto kaq fuqishëm dhe kanë kontrolluar shumë shtetet botës. Cilat ishin disa nga detajet që janë po themi detaje të rëndësishme për një monarki, por që ju bën përshtypje në të gjithë procesionin dhe në të gjithë ceremoninë që u mbajt gjatë ditës së sotme për kurorëzimin e mbretit të ri? Më falni, nuk i dëgjova mirë. Edhe njëherë, cilat ishin disa nga detajet e rëndësishme të ceremonisë, disa nga detajet që u bën ju përshtypje në protokollin shumë strikt të mbretërisë për kurorëzimin e mbretit të ri? Janë shumë detaje, është një protokoll që është i përcaktuar, i paracaktuar, por ka detaje interesante gjatë gjithë procesionit kurorëzimit të mbretit të ri? Mbretit të ri. Po, gjitha detaje nga uniforma që nga fëmijët e vegjël që i veshin në uniforma ushtarake, deri tek lista e të ftuarve, pra është listën ku e bën këto ftojnë njerëz nga krerët shtetinve, disa që janë ndoshta më të rëndësishëm se disa të tjerë nuk ftohen sepse shkojnë sipas protokollit këtyre, si kanë pas me vite me radhë kush ulet në rreshtin e parë, në rreshtin e dytë e tjerë. Pra këto janë detaje që këto i kanë sipas zakoneve, siç kemi ne shqiptarët që Zoti shpisë është kryet vendet dhe mikun e vetëm më afër e tjerë, dhe këto kanë ato traditat e veta, pra edhe në qoftë Amerika mund të jetë një shtetet më të fuqishme, nuk e ka ndoshta rreshtin e parë ku vend atë koloninë këtyre.